Doja do të Nuk është pyesja, pregoj dot, po, ka doja bëj do të bëj pyesja, shpjegim. fole pak më parë për banesat. Vatrat e zjarrit shpeshherë kanë qenë pranë zonave të banuara. Nëse do bënim një llogaritje në dëme për sa i përket këtyre zjarreve, ka dëme në njerëz apo janë vetëm Janë dëme ndjekur materiale? dëmë njerëz nuk ka, janë vetëm dëmë materiale, janë ndjekur deri tani 3 hotele të mëdhenj, të cilët punonin rreth 2500 vet dhe mbante rreth 7000 persona. Ja, është ndjekur një shkollë fillore, është ndjekur dhe një stacion elektrik. Ja, është ndjekur 10 shtëpi në fshatra të ndryshëm plas, jo, jo në një fshat. Këto shtëpi nuk ishin brenda asë dhe njeri, nuk ishte asë një kytetar. Dhe me materialet të tjera, janë bërë në kafsh, kafshët dhe u munduam të shpëtonim, kemi përveç njerëzve, munduam të shpëtonim dhe kafshët, por shumica e tyre për fatin e keq nuk mund t'ia dilte. Këto janë dëmet materiale. Po. Dëmet njerëzore nuk ka për momentin. Fatmirësisht. Zoti Gasavi, që ditën e po. Po. Po thonë evakuimi i së dielës ishte se u evakuan rreth 30000 turist. Po pikërisht për këtë doja t'ju pyesja. 30000 turist janë evakuar 7 fshatra me qytetar vendas. Nga 30.000 turistë u hapën të gjitha qendrat e basketbollit, shkollat dhe aty të gjithë ndihmuan me shtrate, me të gjitha sa kishin mundësi, to ishin të gjitha nga populli, nga njerëzit. Dhe ushtrehuan në turistët e huaj. Gjithashtu ushtrehuan dhe ata që kishin ikur nga shtëpitë e tyre, sepse në këtë moment shumë fshatra nuk kthehen dot në shtëpitë e tyre. Sepse zjarri vazhdon. Po. A mund të themi se është pezulluar tashmë sezoni turistik në Rodos? Është një prej ishujve jo, më jo. Të frekuentuar. Sezoni turistik në Rodos vazhdon, sepse gjysma e Rodosit e vazhdon jetën normale. Ne flasim për një gjysmë jugore. Nga mesi i ishujve dhe këtë është jeta normale, turistët vazhdojnë jetën e tyre, pushimet e tyre. Por zona jugore për momentin dhe besoj se për një muaj më vonë besoj se nuk do të ketë asnjë turist. Ama një pjesë e turistëve janë larguar tashmë? Paktën këto kanë qenë informacionet paraprake që qirkullonin. Po. Ata që gjithë turistët të cilët u evakuan, u larguan sepse shtetet të cilët ata ishin, o si për shembull Italia, sepse unë kisha rastruar dy familje italiane në shpitime, dërgovi aeroplan posaçërisht. Qartë. Për të tërhequr qytetarët e tyre. Gjermania, Anglia, Italia, Hollandia, po, i po. Troqen. Me gjithë akoma aerodromi i Rodos është plot, sepse ka shumë fluks, ka shumë, nga shumë vëndet dhe tjera të simit akoma nuk kanë dërguar aeroplan për të drequr në qytetarët e tyre. Po, Zoti Kasabi, ka panik me zbanorve si situata e përgjithshme, apo gjithka ka galuar gradualisht? Banorët nuk kanë panik, sepse banorët kanë marrë kush i kazën, kush i lopat, kush le, po themi dhe janë të gjithë, kanë shkuar në vatrat e zjarit dhe po ndikojnë për shkuarin e zjarit. Pra le themi të gjithë banorët janë bërë bashkë për ndihmuar në shkuarin e vatrave. Nuk e imagjinon dot aktivizimin e banorëve se mobilizimin e banorëve se këtu në Rodos.